بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Të pari, duke ditu që ne jemi familje muslimane, familje fetare, duke filluar nga gjyshi jemi qëri ka qenë hoqë dhe hafiz, po ashtu dhe baba jemi ka qenë hoqë dhe hafiz, dhe ata ma mbjellën dashurin për Kur'anin, dhe po ashtu dhe unë dëshiroha që të bëjmë hafiz, bashkë me vëllahën tim, i cili është në rrugtimin e hefsit, edhe pak edhe ajtë të bëjt hafiz. Unë kam filluar hafizllëkun e moshën 12 vjeçare në Institutin e Hifzit dhe Medresen e Madhe të Gjakovës. Orari ka qenë duke filluar me namazin e sabahut, ku në imi quar dhe kemi falu sabahun dhe kemi bajtur mësim, pas ta imi përgaditur për shkollë dhe në bas shkollë kemi mësuar për sëri Kur'anin, deri në mbrëmje. Telefonat nuk i kemi patur ditën, sepse ka qenë penges mësimit tonë. Ne i kemi marrë telefonat vetëm me folë me prindrit tonë që i kemi patur largë. Atje ne kemi ndajtë largë prindve tonë 2 javë, donë gjithdo 2 javë kemi ardhën në shtëpi vetëm gjatë vikendeve. Jo, kemi patur ma pak gjatë vikendeve, të shtundën e kemi patur gjysme në orarit, ndërsa të djelën kemi patur vetëm 2 orë, një orë në bas dreke dhe një orë në mbrëmje, në bas akshomit. Po, kemi mësuar së bashku, së pari kemi patur mësuesin e klasës përgatitore, pastaj mësuesin e hafizllëkut dhe mësuesin ku kemi shkuar me bo prova. Ka qenë pak e zëvështirë ka fillimi, por pastaj jemi mësuar se i kemi patur shokët e jemi mësuar. Nga panelezën, nga Gjilani, gjithka. Unë kam qenë mësë aftë nga peja. Nuk jam mërzitur shumë, të tjerët janë mërzitur më shumë. Ka qenë ndjenë e jasë zakonshme, sepse është ndjenë shumë e mirë. Ka së cili njeri që e kryen ajetin e fundit, fillon të qanë nga gëzimi, po ashtë edhe unë fillon të qaj, dhe ka qenë ditë shumë e gëzushme për mua. Me njëherë i kam të i përmër prindrit, tani kemi bëtë se më një e qësatë. Unë hifzin e përfundua për 2 vjetë e 2 muaj nga mosha 12 vjeqare dhe i në moshën 14 vjeqare. Kam fillua me mësu Kur'anin përmendësh nga babaj im në moshën 14 vjeqare. Kam mësuar disa pjesë të gjuzit e fundit, në 20 faqet e fundit. Pastaj në moshën 7 vjeqare mësua leximin dhe pastaj mësua pjesën tjetër të mbetur e mësua në Institutin e Hifzit, Medresen e Madhe të Gjakovës.
Tash më thirin, shumicën rast dhe më thirin hafiz, është ndjenje mirë sëse nuk jam, jam njëri pa më ndryshë se të tjerët. Është pa ndjenje në mirë është. Po, jam shumë gëzuar. Është ndjenje jashtë zakonshme. Homën të cilën e kemi mësu Kuranin ka qenë devri parë duke mësuar çdo faqe të fundit të gjuzit. Deri në gjuzën e 30, pastaj jemi kthyer përsëri duke filluar faqen e parafundit të gjuzit. Kemi filluar, pastaj kemi përsëritur ato që kemi mësuar, si më thon para një muaji, e kemi mësuar, e kemi përsëritur çdo duke filluar çështu. Në faqen e fundit, faqen e parafundit, pastaj faqen e 18, 17 e kështu me radhë. Unë Kuranin e kam përfunduar, po më duhet ta mbaj atë. Unë çdo ditë kur zgjohem lexoj gjuzin 20 faqe dhe pastaj në mbrëmje i mësoj sa të mundem faqe 3, 4, 5. Kështu që unë zgjohem me Kur'an dhe flaj me Kur'an. Unë i këshilloj të rinjet që të falë namazin, të lexojnë Kur'anin, të mësojnë atë, sepse këto janë zgjidhje për në botën tjetër, për në ahiret. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anil nabil 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sa'lamun thumma kalla sa'lamun ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا صدق الله العظيم